Pasi drejtori i shkollës Haxhi Qira u informua për praninë e gazetarëve, i dërgoi një mesazh informues stafit pedagogjik. Përshëndetje. Ju njoftoj se sot kemi fiksin, i cili do të ndjek nisjen dhe futjen në shkollë. Merrni masa që të mos ketë asnjë nxënës pa mask. Filloria ti grumbulloi nxënësit te farmacia, ndërsa të tjerë te godina e shëndetësisë, e reja. Të gjithë mësuesit të jenë orën 13 dhe pranë nxënësve, secili ku ka mësim. Pas shumë lëvizjeve shmangëse nga ana e tij, drejtorin arritën ta gjenin pranë mikrobusëve në momentin e nisjes. Po lutem, po kam shëhur azi bash të dy sot. Hajde. Zoti drejtor, për gjithë shqetësimet që kanë të gjithë prindrit e kësaj shkolle në lidhje me procesin e transportit nga shkolla e Borizanos për në Thuman, vendimin që ju keni marrë, është i përbashkët apo... Zoti drejtor, jeni ndo pak për gjithë, ju lutem. Lasim, për që s'po të marrë vesh, apo më thu. Për çështjen e transportit. Transportin në rregull e kemi. Është në rregull. Po. Të gjithë prindrit ankohen për procesin e këtij. Se ankohen transportprindrit. Ankohen sepse thonë që është larg. Keni bërë ndonjëherë ndonjë mbledhje me këta prindër që të dëgjosh shqetësimet e tyre? Nuk është hera e parë që shkojmë atje. Ky është viti i dytë që shkojmë Thuman, për arsye se shkolla është dëmtuar nga tërmeti. Edhe prindit e dinë gjithçka. Edhe po shkojmë normal. Të gjithë nxënësit janë ul. Dhe nuk e di, unë nuk kam asnjë shqetësim nga prindrit. Nuk ke asnjë lloj shqetësim? Asnjë lloj shqetësim. Ata shprehin pak kënaqësira dhe thonë që drejtori s'na ka pritur asnjëherë. Nuk kanë ardhur asnjëherë. Unë atje isha. Dhe asnjë shqetësim nuk kam nga prindrit. Ata ishin këtu deri më tani. Çfarë shqetësimi kishin ata? Ka shqetësimi për mënyrën e transportit, pse nuk gjendet një zgjidhje tjetër për fëmijët? Nuk ka çfarë zgjidhje tjetër për fëmijët, nuk ka zgjidhje tjetër më. Kjo është zgjidhja. Shkollë tjetër s'kemi, më afër shkollë nuk kemi. Edhe nuk është hera e parë. Ky është viti i dytë që ne shkojmë Thuman. Kështu që e din edhe autobuzat, edhe prindit dhe nxënësit i din gjithçka. Kur është menduar që mund të mbaroj si? Kjo nuk e di, kjo mund të shkojë deri në fund vitit. Pra deri në fund vitit shkollor.